Situata në komunën e Likovës është e qetë edhe pse në disa mediume elektronike u plasuan informacione se Ministria e Punëve të Brendshme ka ndërmarrë një aksion policor. Banorët e kësaj ane hedhin poshtë të gjitha informacionet në lidhje me atë se ka pasur të shtëna në komunën e Likovës. Ne këto informata kemi marrë domethënë nga portalet, nga rrjeti social Facebook, por në përgjithësi nuk ka gjë, situata ka qenë e qetë. Kanë qenë disa të shtëna që është hap sezoni gjuetis, por ato informacione që janë plasuar nëpër portale duhet të theksoj se janë të gjithë gënjeshtra. Dhe jemi ndjerë shumë keq kur kemi pa ato informacione për portale dhe popullata në përgjithësi është qetësuar. Kur dihet se nuk ka pasur gjë dhe situata është shumë e qetë. Është sezoni kur kanë ardhur grupet çfarë këtu, kemi sezone kur bëhen darthma dhe sinetime të ndryshme, domethënë kemi sezon festiv këtu. Vetë po e shihni se jeta është shumë e gjallë dhe nuk ka asgjë. Nuk e di se ka po i nxjerrin këta portale. Por ajo që po më shqetëson më shumë se portalet shqiptare po i plasojnë portalet e televizioneve maqedonase. Po kemi ndëgjuar të shtëna në mëngjes, po të shtëna në mëngjes janë nga ahenget e ndryshme që po mbahen në këtë muaj, edhe pse popullit i ka hi frika, edhe dezinformatat e ndryshme që po vinë, domethënë po e shqetësojnë popullin, mirë po në këtë kohë domethënë dihet se këto shtonat vinë nga ahengjet e ndryshme, nga festimet e ndryshme, domethënë po polici këtu në Shropshan, këto janë dezinformata, edhe i lutem të gjithë që t'i ikin larg dezinformatave, mos ta shqetësojnë popullin, se populli bollu shqetësu në kohën e fundit, se nuk ka për mu shqetësu kur gjanë këtu. Edhe për kundër informatave që në komunën e Likovës po zhvillohet një aksion policor për azjesimin e një grupi terrorist, situata në komunën e Likovës është e qetë.